Jona, Violeta, mirë se erdhët, është kënaqësit ju kemi këtu. Mirëmëngjese. A jeni të hershme kështu si mëngjes? Jo dhaq. Jo dhaq. Unë kam pyllu, po tash në këtë sezon pa tjetër që dohet me qene hershme. A keni me pas gjumë ajo këtë sezon? Besoj që jo, si gjdo vit, duke ana shkallu vitin e kalum, vitet tjera jo në gjithmon me punë, sidomos sezonin e verës. Pak problema, po. Gjithmonë. Ndërkohë që ndalemi fillimisht e kjo pjesa që viti 2020 ka qenë i keq për gjitha sektorët, po besoj ka prekur edhe te ju, apo jo? Ka qenë vështirë? Si ka qenë kjo periudhë? Ka prek shumë. Në gjitha sektorët, veç edhe të na, ka prek shumë. Shumë atepër, apo jo? Shumë atepër. Gastronomin, dizajnert, frizer, grimer, këto i ka prek shumë. Po që lojmi që si vjet nga 5.000 qëshori do të lejohen dasmat, i ka gëzu shumë njerëzit. A i ka gëzu për pëse dhe dizajneret. Si do mos neve. A dit ka qenë bombastike në telefonin tem, të më ndërgu mesaje, urime, urime, bezoj që për ty është fest në ma shumë se për ata që martohen. Po sigurisht që është puna jonë që e bojna me përkushtem, është gjithashtu edhe të mirat materiale që nësë qelë, po gjithmonë është diçka se punojna ma shumë për me pasë risi treja, se pambarsisht gjdo vit na punojna, po kur nuk është qarkullimi nivel, kështu që vitin e kalum kena pasë pak ngecje, si krejt e përmende edhe Jehona, jo veç neve, po te krejt ka pasë mungesa, kështu që... Besoj këtë vitë mund të kompenzat, atër. Besoj që këtë vetë ka më kompenzu shumë. A e keni njësur përgatitjet? Po, jemi përgatit, kemi fillu realisht që në vjesht, se me që s'kemi pas punë tjetër. Po, dhe pas taj kanë ardhë dhe ideat e dhe gjithë. Kanë ardhë ideat në ndryshme, kolekcionet në ndryshme. Kemi pas kome u përkushtu ma shumë në detaje, në gjithë shka. E, kuptem. Por prej që u po publik të aman edhe lojmi që dhe mbahe ndasmet si vjetë, a keni pas për pësaj shumë kërkesa? Po, ka pas shumë kërkesa. Sepse pa dyshim që edhe njerëzit kam prit që me ardhë këj lojmi dhe nuk kam bo plane fillimisht. Por pas i u dha lojmi, po pësaj që gjithë veç kam fillu plane dhe virës. Jo, po, kan fillu edhe ma heret me pas kërkesa, po nuk dishin qka. Nuk dishin, a dojnë me ba një dasëm private me 15 veta, apo dojnë me ba një dasëm pak matë madhe. Edhe gjithmonë nuk kare aja, se kure ba një pak ma private, pak ma dvogëri, edhe veshit jënë ma të thjeshta, ma modeste, gjithmonë nuk kare aja pytja qka po bajmë, edhe nuk dishin as vetë se qka po kërkojnë. Ajo kanë pak probleme, tash që u liru në masët, tash e kanë qartë. Qfar preferohet? Dhe me thënë, ju të dy keni le themi atelje tuaja, në qofë se mund të themi kështu, të dy a i keni klientet normalisht, qfar preferohet të si e keni kuptuar juve? Mund të flisni të dyja në këtë pjesë, nuk është problem. Po, me forma gjithmonë... Toni, prej stilit amon preferoj eyeline, po klientat normal që duhet me ju përshtatë edhe formave trupit, jo gjithmon i shkon një eyeline për shambull një klienti. Format tjera për shambull mermaid ka që e përfshin ma shumë klienti e lën tam, format me kam të hapër dhe me thonë janë shumë trend këtë vetë. Përpos që jo në trend, po duke në dhe shumë bukur edhe në të njëjtë në kohë edhe shumë seksi. Gjithmonë është e mira që mi përshtatë stilin e veshjes tonë dhe në trupin e klientit. Kështu që besoj që e ka marit. Po, janë ato, Trina. Janë ati? Po, ka kërkesa të ndryshme, prej ma të ndryshmeve të mundshme, si që të cikje dhe kje kolegja që këtë vetë, është shumë trend fustanat me kam të hapën, ajo është e kërkan gjithë dhe dyta. Mirë po, gjithmonë mundohem me ju përshtat klientit, me bisedu me klientin, se qëfar dënë, qëka ishkom përshtati, se ka klientit që edhe pse do këtë bukur nuk njëhet rahat, dhe në momentin që nuk njëhet rahat në veshin që e ka veshën, nuk kam unë një rahat asë në nejen që kam e shku, në ahingon,
kam i kanë gjithë kohës tu mundu me regulu veshën. Që gjithë mund duhet mja përshtat veshën klientit. Mirë po, më falë, pranverë, se dhe a dalë këtu të dzizat, gjë që se u ikën shqiptarve asë njërë, apo ja? Jo. Ndoshta pak keq kuptohet se nuk do me thonë që është komerciale veç pëse ka dzidza, pa mbarësisht se stili varë këj, gjdo dizajner e punon për shambull veshja në njëren e ti të mundshme. Kështu që unë si jam pro e asaj që am popull njëhet se komerciale, po dzidzat në fakt materialet e ronda janë në trend edhe këtë vetë. Kanë qenë edhe dy vitet e mahershme, po edhe në këtë vetë vazhdojnë njëti trend. Vazhdojnë me mbet rruzat, gurët, gjithë shka që shkëllqen. Vazhdojnë me mbet. Po sa i përken gjyrave këtë vetë, cilat janë më trend, më të kërkuara? Unë përvrej shumë që në gjyrat që përkërkuan janë në gjyrat që binë sy. Në gjyra e verdhë, në gjyra e kuqe, në gjyra e gjelpët, po të topëra, në gjyra që vëjan wow, që binë shumë në sy. To që ndezin, janë më të ndezur. Po, është në gjyra pink, është gjithashtë edhe në gjyra yellow, orange, këto janë trendi këti vitit. E kuptem. A është hequr pak ajo që përshemë po marim dasmat në këtë rast, po normalisht ka veshje dhe për eventet ndryshme, që zakonisht thuhet se në gjyra e bardhë nuk duhet veshjet për veç nusës. Keni kërkesa ju për veshje, apo... Ka kërkesa dhe dasmorve tjerë që dojnë me vesh diska të bardhë, po kuptohet më të thjesht. A është e këshillushme nga në ju si me ndonë? Për mendimin tem, jo, nuk është e këshillushme, mirë po besoj që se cilje e bën zjedhjen e duar, zjedhjen personale dhe ajo mbetet diska personale. Mbetet aty, dhe më thënë nuk doa këshillonit njërzit që... Unë ja u këshilloj, po... Në një vend tjetër. Prap, është... Zjedhja e ty në personale. Okej, ju keni marrë disa materiale, disa veshjet të cilat i kemi këtu, edhe të shikojmë pak punën për tyre, në qofë se mund dhe mund, a mund t'i përhapun, apo dhe në shkosh prahme? Pa t'ma për ardi, s'ka problem. Okej, hajde. Ndalemi këtu, me që është para në rëdhitje rastësore, shofë që kemi... Fustan për fëmi. Për fëmi, apo jo? A bojnë dhe detaj për kokë? A, është edhe kjo për kokë të? A i kushtojnë shumë rëndësi nonat për shemëll që mi u bo dhe fëmive, fustane nga dizajneret? Po shumë. Që janë, do më thonë, copa që nuk i ka dikur tjetër, se i dizajnojnë në basë dëshirës të tyre. Po, sigurisht, tash, sidomos vitve të fundit, është shumë trend që me pas nona fustanin e njëjtë, sidomos jo për dasma, po sidomos për ditë lindje. Ma shumë. Edhe për nëgjë meqi dhe fotosesione vazhë, do më thënë, ndodhë shpesh. Kemi dhe një tjetër fustan këtu, po e lëkë këtë këtu. Këtë ja e ka kapsën kjo, ja dhe gurat dhe... A është mermaid? Po. Okej, stili mermaid. Nuk e ti pse e mora unë këtë si dhe e vesh, pra verë hajdi këtu. Edhe pse sot, dhe më thënë, edhe këto janë disa prit preferume. Kanë dalë edhe në trend edhe këto këshu si... Po, detaje që i theksojnë ma shumë linjat e të... A është edhe kjo me kampën e hapër? Po, po. Këtu dhe më thënë kjo pjesë. Po, vish nuk është që vrehet. Po, pa tjetër, po... Une nuk është se... Pra mërë. Oke, kalëm pa këtu të materiali tjetër që i kemi të Johana. E bardha që... Kjo është një vell e shkurt. A i preferojnë shumë vellat e shkurt da këto nga Kosova jonë? Kam fillu mi preferu edhe vellat e shkurta, me që pandemija e ka bo dë vetën, që përbojnë dosmat e vukla, dhe kam fillu mi preferu edhe vellat e shkurta. Që përndaj e zgjeda edhe një vell të shkurt me prezentu, është e bukor, jo shumë ngarkume, e thjesht, e shkurt. Edhe zakonisht, edhe pse kanë vellat të egzagjerume, për mas një kohë, pra përdojnë edhe një të shkurt për menajt rahat në dosëm. Oke, pëllë edhe këtë këtu, ndërko shkom edhe të fustan i tjetër. Mura dhe një fustan tjetër i zi, që mundet me u vesh rrgjithkujt.
Kjo është me korset, apo? Është me korset. Pidinor, edhe... dipidingo, gjami. Po, i di se... ja. Edhe kjo duket bukur, në fakt është elegante, kështu e zezë. Është elegante, e thjesht, e zezë, me kom hapër. Kjo është edhe trendi i kësaj verë dhe që të vazhdoj të qëndroj edhe. Besoj këtë vetë popa tjetër. Po, ajo që ajë vrejnë gjithmonë tek shqiptarës dhe mës të kosovarët, është që shpenzojnë në gëgjashën për fustanet, qovë për ditën e dasmës, qovë për rastet të tjera. Qysh po e shenin si vjet, apo shpenzojnë më shumë se viteve tjera, si dhe mas me qenë se s'kemi pas shumë ahenge, s'kemi mutë mi bua ashtu si s'kemi dash viteve të kalume. Qka po ndodhë si vjet? Apo shpenzojnë shumë? Po besoj që trindi po vazhdo njëjtë, po shpenzojnë paka shumë si njëjtë si vitet e kalume. Dhe nuk... nuk po ju interesan shumë qështja e vitit kalum që nuk ka pas që kanë gjithë që kanë byllën, po vazhdojnë. Violeta, është njëjtë nga klientela jote? Po thuaj se njëjtë, po këtë vetë interesime është pak ma i madhë se normal vitin e kalum gjithësëse, po edhe vitve tjera, për arsye se ka pas mungesa vitin e kalum këtë vetë po më duke që ka me qenë halja ma shumë se vitve ma herët. Tash, unë e indzora këtë dhe i paltova, kush do mare mua për asistent ati? Kush afro dhe rogën më të madhe? Një i mirë se ardhën. Oke, po e mendoj dhe plasim atjen pra pasken. Jo më këtë dola këtu të puna, se normalisht, kur thot dizajnere, mendojnë që, oke, ka njërë që kuptojnë që është punë e rëndë, po shumë i ca mendojnë hë se një fustan nuk është gjë ashtu. A është e rëndë e vështirë kjo si procedurë? Është rëndë, është vështirë, se nuk është hëse një fustan, se pikë së pari kime bo patronin. Është patronin që mirën masat e klientit, bëhet patronin, bëhet trupet, dhe tani mes nej prejhet materiali, që duesh me ditë që ishme prej materialin, ka e kokohjen, mëndej realizimi, mëndej është, jënë tani detajet e qepur andor, nuk është edhe aq e thjeshtë se që mendojnë. Ta duket. Po, sigurisht që nëse punon punën që dënë ti nuk jetë të punu, kështu që unë e mendojnë është ta pak ma ndryshe se jehona, kështu që nuk më duket shumë e vështirë, kur e punon një punë që e donë me gjithë shpirt, e punon me pasion, nuk është edhe e vështirë. Pavarësisht sa e donë, se punën me pasion, unë besoj që se cili dizajnere bënë punën me pasion, po është procedura që nuk është... Po, pa tjetër, sigurisht ajo. Po flastash për procedurë, që procedura nuk është edhe atë që thjeshtë. Kur vjen puna të dizajni, dizajni është diçka tjetër. Dizajni e bën me qef, me pasion, me edhe përfundimi, është aqë edhe ma i mirë, se kur e shef, se qka ke realizu, është ajo, wow. Po, procedura në mes nuk është dhe aqë e lirë. Është procedurë që tonë kohën të e din qa jetë të bo, e din e shë procedurën ko pas kohë. Patronat, mënyra, detajet, këto, gjdo send nuk është që e punon edhe jesin mjegull, po gjdo send që e bon të jetë e di qa jetë të bo edhe kështu që realizimin fund tani normal që është përbletë dhe e din që ke bo diqka, tani lodhja evitohet. E kuptan. Ndërko, po shtohen shumë dizajnerët në Kosovë. Ju a shihni si konkurenc, apo si një gjithë mirë që le themi përmison punën të, apo se cili shef punën e vetë, si me ndonë? Jo, më besoj që e përmison punën e se cilit, edhe besoj shumë që se cili, jo besoj shumë, po edhe është fakt që se cili ka klient e vetë, se cili ka stilin e vetë, se cili e përfatëson vetën, edhe më besoj që nuk është diçka e keqës që pështohen, për kontra zë, është diçka e mirë. është një gjë e mirë? Po. Oke, dhe për fund, qëfar dhe sugjeroni të dyja se cila klienteve tuaja për këtë verë? Qëfar dhe këshilla në një këshill, në një sugjerim, se ku mund të orientohen për të blej? Këshilla jem është, edhe u kanë gjithmonë, është ndiju vetja dhe ndiju rahat. Kjo është ajo që të sugjeroja. Violeta? Po, sigurisht që modë është ajo që ti njëshë rehatë dhe ndijesh vetvetja. Pa tjetër që kur ndijesh vetvetja edhe reflekton bukur edhe në ftyrë.
Shë që njërës për këtë verë, qëndroni vetvetja, qëndroni stilin tuaj dhe normalisht do dukeni bukur si gjithmonë. Ne ju falenderojmë shumë që kishim këtu, edhe që na tregut pak për këtë trende, edhe fustan.